Kontributi i kishës romano-katolike shqiptare në trevat iliro-arbërore shqiptare është i njohur në shumë aspekte, jo vetëm natë fetar. Fal punës, angazhimit dhe përkushtimit e klerit është edhe themelimi i shkollave, ku duhet cekur themelimin e Universitetit të Ducit me 1380, ku kisha la profesor të shumët. Në biblioteka të shumë qyteteve europiane janë vepra të shumëta të mështarve, do shkrime nga leksiku i gjuhës arbërore. Misionar të cilët ishin diplomat në shërbim të Gjergj Kastrioti i Skënderbeut. Për të përmendur këtu edhe Don John Buzukun, i cili sjedh librin e parë që kemi në gjuhën shqipe. Gjatë shekujve të sundimit osman të shoqëruar edhe në shpërngulje dhe shëndrimin e strukturës fetare, pjesëmarrësit e klerit shqiptar, sidomos të urdhërit franciskan, të cilët do të kontribuojnë religionit, kulturës dhe gjuhës shqiptare. Në vargun e albanologëve, mendimtarëve të kohëve moderne, hynë edhe injeri At Vincenz Smalaj. Padër Vincenz Smalaj hynë në radhën e bibliografëve më të shquar shqiptar. Librat e vjetër kanë qenë pasioni i tij i veçantë. E vërtet është se opinioni në Malësi e ka njohë Patër Vinkun si njëri të librit, si njëri intelektual, njëri që ka punu ma gjithmonë. Biblioteka e tina ishte nën kujdes në kuvenin Franciskan Tuzit, edhe pse pak ngusht, mas i hapsirat ishin e qësa ishin. Sa po erdhë me këtu në Malësi, gjaj e parë në Frederve në shkojnë menëshi si të regullojmë qeshtin e bibliotekës Vincenz Smalaj. E të që gjeni njënë një pjesë të librave tina me mjaft vlerë. Sigurisht që ka do djetë për fillim, në është të fillim kësa intervjistë, e cila një televizori i parë që hyni në këtë bibliotekë, masë njëherë kërë ishte Vincenz Smalaj gjallë, ka hyë televizori i Malit Zi, programit pra i gjohë Shqipe, qëka është me ditë për brezin e ri, brezin të uj, kush ishte Vincenz Smalaj? Vincenz Smalaj, linin Leare, një në vitin 1928, emre mori Pjetër, kreu shkollë fillore në Leare, kurse liceun, shkollim në Mateshëm, liceun klasik, e kreu në Shkodër. Liceun klasik e kreu në Shkodër, ku kështë profesorit e dinë Atën të Harapin, Patër Donat Kurtin, e tjerë e tjerë gjithë koljost e kulturës shqiptare të asaj kohë. Baron noviciati në Troshan të Lejrës, pasares të regjimit komunist në Shqipëri, ai zbashkut me Franciskan tjerë, me Pater Deden, me Pater Gjergj Marsepe, me Pater Kolen, i du të lanë Shqipërin, asik është në shësin e ish Kostavis, e duhej të ktheheshin në vendlindjet e tyre. Fati ynë i mirë e fati edhe i Malësis, ishte provinca e Zadrës, Franciskan e Zadrës, e cila i pranoj këta djemë të ri, ende pa krye studimet e tyne, dhe në Dubrovnik, Vincenz Smalaj, vazhdon studimet e mate ishme, diplomot në Zagreb, edhe vazhdon studimet e mate ishme madje edhe në Rom. Vincenz Smalaj dhe gjajmë mënyrëve qantë tek biblioteka e Dubrovnikut, tek biblioteka e Kotorit, Vincenz Smalaj dhe gjajmë tek bibliotekat matë famshve të Evropës, a i këbani shumë studime, ma dhe studime shumë pla. Diplomohet në La Sapienza di Roma, është doktorit në albanologi, doktorohet në Sapienza të Roms, 1973, ku mentor kishte studiusin e famshëm Ernest Kolicin. Në 73, ma studimeve, a i këthet në Tuz, edhe venosit njëherë për gjithmonë në Tuz. Ju e dini se në të përjula nuk është e lejtë vëmëtarje një meshtarit. Vincenz Smalaj ishte një profesor i cilë ishte pregatit për katedrë, tjepë të mësim katedra.
Por në atë kohë mosit ishin shumë pakta që një meshtar shkote në katedra e t'i jepte mësim. Vincenz Malaj ushtron atë që ka mundet. Ullet bashkon libra ka matryshim e jep madje edhe me shkrimet e tina i ban një hon edhe kulturës franciskane e kulturës shqiptare. Vincenz Malaj është një pasuri kombëtare. I dhëmë thjesht është një frat franciskan po, por përse është një frat franciskan është një pasuri kombëtare e vërtet. Ishte studios i mirë i gjuhës. Ishte studios i mirë i letërsisë. Ishte dashurues shumë i madh i folklorit. Ishte dashurues shumë i madh i pikturës. Ishte dashurues i madh i numizmatikës. Por përmi të gjitha, ishte bibliofil i madh. Ai bashkoi këta që ju e shihni ta prezantoj një bibliotekë të mrekullueshme. E shkriu veten në biblioteka të ndryshme evropiane, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ato të ish Jugosllavis, për të nxjerrë dokumente tepër të vlefshme historike me rëndësi të veçantë për studiuesit e albanologjisë. Bazuar në të dhënat e autorëve të ndryshëm për historikun e zhvillimit të gjuhës së shkruar shqipe, në vitin 1995, Franciskani Malaj na jep informacione të saktë edhe për ekzistencën e bibliotekave mesjetare në hapësirën shqiptare, informacioni panjohur deri atëherë. Formimi i tij personal, interesimi për gjithçka, shëtitjet dhe studimet në qendrat më të zhvilluara të Evropës dhe sidomos zotërimi i disa gjuhëve të huaja evropiane dhe klasike, si greqisht e vjetër, e ndihmuan atë në fushën hulumtuese dhe kërkuese. Kulmi i kësaj veprimtarie u shënua në vitin 1968, vit në të cilin hapësira shqiptare përgatiteshin për festimin e 500 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Në vitin 1968, në revistën Shejset, jep dallana rreth gjetjes në bibliotekën kombëtare të Romës të një vepre të panjohur të Gjergj Kastriotit, operën Skënderbeg me librët të Antonio Salvit, botuar në Francë me 1718 dhe muzikë të kompozitorit të famshëm Antonio Vivaldi, luajtur për herë të parë në Francë me 22 janar 1718 në teatrin Pergola. Një vepër tjetër e rëndësishme e panjohur u publikua nga Malaj gjatë këtyre viteve. Është fjala për një tjetër operë mbi Gjergj Kastriotin, një tragjedi e gjetur në Bibliotekë de l'Opera dhe në Bibliotekën Kombëtare të Parisit. Opera është vitit 1735, me librët e autorëve Lamont e Lasere dhe muzikantët Rebel Francoeur. Ajo luajt për herë të parë me 27 tetor 1735, gjithnjë sipas shënimeve të Malajt. Ka dhënë shumë kontribut në mënyrë të veçantë me doktoraturën e tina, ku vendi i armët, ishte një plak arit e shefun dhe, cilën patërbin ku e zori ndrit, e cila është botuame për fatë mirë, kena dy botime tina, pra që i bani sa ishte gjallë, mas dhe kësti është botua edhe poezit e tina. Ma ne mrapan në Shkodër këna botua edhe diksionarin e kuvenit të arbrit, që e kështë i pregatit e kështë i lanë në dërshkrim. Vdekja e papritun, i la shumë punë pa mbarua. Ndërë të qantë, du të shofim edhe ma vonë, la pa mbaru historinë e kishtë, që e kështë i me shumë zelë, edhe la në dërshkrim, të pa përfunuam, shumë e fështirë të ribotohet, madje këtë diskutim e këshim dhani me profesor Rok Gjolaj, se si mund të ribotohi historia e kishtë të lanën në dërshkrim prej Vincenz Malaj, me gjithë të jetë shumë e vështirë madje në të ardhmen edhe mund të botojmë. Patër Vincenzi arriti të kompleton të më së miri një bibliotekë të veçantë, jo vetëm për numrin e librave, por edhe për rëndësinë e tyre në famullin e Tuzit. Mira vëllime dhe tekste të lashta që nga shekulli 12 deri në ditën e sotme, tekste në pergamen dhe libra të rallë të shqipshonjave europiane të mesjetës, nuk mungonin bishkrimet e lashta latinisht. Çka gjejmë në bibliotekën e Vincenz Malaj? Bibliotekën e Vincenz Malaj gjejmë disa libra shumë të rrallë, të cilët nuk i gjejmë shpesh në biblioteka. Kena Fjalorin e Bardhit të 1635, original. Kemi original edhe Kuvenin e Arbrit, të 1703.
kemi original, po ashtu me vlerë shumë madhe për kulturën, gramatikën e parë, gjuhë shqipe, të 1716, të Maria Daleqës. Po ashtu kemi edhe doktrinën e kështen të Budit, 1664, që ende pak nuk është në gjendje të mirë, por sigurisht do të rregullohet në të ardhmen. Po kemi dëshkrime kamat të ndryshmet, njëra ato është i dëshkrimi 1600. E pra ende i pa deshifruam, por mjaft me vlerë, domethënë për këtë bibliotekë, sigurisht për vlerët e saj të librave të vjetër. Po ashtu kemi edhe Marin Barletit, origjinali 1568, pra historia e Skënderbeut. Po ashtu kemi edhe libra tjerë të viteve kamat ndryshme, për shembull ky është 1560. Një libër si nuk ka vlerën e vet sa është kaq shumë i libër, kaq i vjetër. Këtë që për vinkut gjajm, po thuhet gjitha lamit e kulturës shqiptare. Po ashtu dhe balkanike. Të njësë prej folklorit, të njësë prej studimeve albanologike, të njësë prej librave kamat ndryshmet, fjallorve, revistave, e në rëqantë revisten Shenzat, cila i vetë ishte edhe bashkëpunëtor gjatë kohës që ishte në Romë. Pra gjem librat e kulturës shqiptare, po ashtu edhe balkanike, mas si Pater Vincenzo Malaj kishte edhe shumë dashni për botën kroate, mas si tje ishte libra tina, ku janë dërshkrime e Michelania, pra bashkime ka më ndryshme studimesh. Por që ka bjen sy të kjo pjesa në që ne po sistemojmë dal ka dal, ashtë kartoteka tina. Kartoteka tina cila ka shumë vlerë, por është shumë e fështirë edhe të dëshifrojët masi Vincenzo Malaj kishte në mendin e tina stilin e vetë të biblioteks. Kjo është për shemull edhe shkrimi, apo ma mërë than, ishte libri që po përgatitte për historinë e kishës, e cila meti në tërshkrim, e cila sigurisht do të kënë shkua në vdekin e tina, do të kënë shken në menjen e tina kjo kërë. Shpresojmë të armen, mund të shqiprojmë diqka, por është pak e vështirë. Por ende është këtu, e sigurisht do të mundohemi ta dëshifrojmë të armen. Pra që është më rënsia shumë e madhë, pra është kartoteka e tina, fjalë të ralla që i mlodhi këtu në malësi, a ishte person që i shkonte gjithmonë me një çantë në dorë, kja është çanta originale, ashtu që ka lënë ende e pa prekur, në qëtë mala shkonte gjithmonë me një në dorë, merte fjalë të ralla edhe i shënonte, kur rrinte me njerës. Kja është ashtu që qaj vetë e kalan ashtë qante atina. Ka edhe pasuri që është albumi fotografik. Albumi fotografik e cilë edhe ne gjithë ato po i sistemojmë edhe po i dëshifrojmë përrujmë në kompjuter. Qa ka vlerë tjetër të Vincenzo Malaj? Janë edhe letërkëmbimet e tina. Masi Vincenzo Malaj kishte kontakte me një shumë kulturë shqiptare, jashtë po thomë kufive, tekurt të asaj kohë të popullë shqiptarë. Kishte kontakte me Martin Camaj, me Ernest Kolicin, me Zip Valentinin, me Kargura Kuqin, e tjere, tjere më rralë. Pra, këtu kemi edhe letërkëmbimet e tina, por ashtu edhe mbledhe ka ma ndryshme që aj u bani dërshkrimet e tina, apo shënime që aj merte në biblioteka ka ma ndryshmet. Sigurisht këtë
do të jenë të ardhmen edhe në moment ku trit mund lirisht mund doktorohen në pasionin që Ashbin Qecmaraj ka bashkuar. I njohur si historian, shkencëtar, studiues, predikues, piktor, skulptor, etnolog, mbledhës folklori dhe poet, fusha këto që botoi vepra që kanë lënë gjurmë në zhvillimin e shkencës dhe të kulturës në përgjithësi. Aty gjenden me qindra përmbledhja arkeologjike, e një dashuri të madhe kishte edhe ndaj punimit në gur dhe piktura dhe gdhendja e tij. Përveç se Ashbin Qecmaraj ishte një studios i mirë i kulturës, ai ishte një arkeolog i mirë. Një arkeolog i mirë, një skulptor i mirë, edhe pse jo, një piktor i mirë. Pra i kishte gjitha këto vera tina. Këtu janë te lloma që ne kemi nda për punimet që i bani e për mbledhjet arkeologjike që i bani për Malsi apo për vene tjera. Që bën sy për një herë janë punimet e tij ngur. Ai donte shumë Lumincën. Madje në poezinë e tij Balada e Cemit shpreh gjithatë atë dëshirën e tij, na shpreh atë pasionin e tij që ka për Lumincën. Edhe në Lumincën ai delte, bashkonte të gur që ai thirrte pa përdhok e gur faqok. Edhe me do bante figura kamat ndryshmet, ashtu si me bam artisti, artisti cili i ka në dorë. Pra, këtu kemi galaksin, këtu kemi shumë në vene ka figurën e nas treze, figura kamat ndryshmet tjera, që e vetë i nxjerrte prej gurit. Pons Pilati e tjere më radhë. Përveç se në gur, ai kishte edhe drum, bante punimet e tij në drum, që janë disa prej punimeve të tina që janë që shohim këtu. Në mbledhjet arkeologjike që mund të shohim të Batrevinku, janë pavarësisht janë këto relikvat e tina që i ka gjithë cilat do studion në të ardhmen. Këto do studion në të ardhmen, edhe prej vinë, origjina e tyre, vlera e tyre e tjerë më rrallë. Sigurisht ai ka mbledhë edhe skulptura, ka më ndryshmet, sigurisht vinë nga bota italiane apo bota kroate, ne nuk e dim origjinën më shtyne, por e dim se janë do të në viteve 1600, disa prej tyre. Çka ka me vlerë edhe për ne këtu, janë disa gjetje arkeologjike që e bani këtu në Malsi. Nërve qandë kemi heshta e lire, që e vete ka lanë të shkruar me këtu edhe kushja ka adhurua. Pra, heshta e lire, gjetë së kruz, 1974-shin, prej zëf gjelajt. Lurat prej zetë gjelet. Po është të kemi dhe disa prej këtune heshtave, nga voret i lire në Trabuin, po është të dhe kjo, e disa tjera që i ka mbledh, i ka lanë këto që të armën du t'jenë pasuria, jo. Me vlerë kemi këtë poezinë originale, cilën Ernest Kolici, i dikon për të Vincenc Malaj, kura i siel nga Liçeni Shkodrës, disa gjumësa, e aj prej malit, Liçeni Shkodrës, ja kushtën Vincenc Malaj këtë poezi, e kërë është poezia originale ti. Për e gjitha tjereve, ne këtu kemi edhe numizmatikën shumë e pasën, cilën Pater Vincenzi e ka bashkua nër vite, e kjo mbet pasuri e këti vendit. Gjitha këto ne kemi fotografua, kompjuterizua, në njërë që edhe të ruhen sa ma mirë. Këtu e visa mbledhje etnografike, këtu ashtë shumë prej tyne, janë bashkuën prej Patër Pashku të përmalësi, po ashtu në disa prej fretërme tjerë, po ashtu, ashtë i kryshë shumë interesant,
Ati sillën, po e sillën prej Patërbashkut, Katrieshi. Ai ishte në kullën e Mark Zhurafshit. Dhe ne vizituam në atë gur, ishte Picraga. Ni do me thane që pak e vështirë ta interpretoj. Pse Picraga ishte e skulptuar në kryq? Atë malaj që dhe buk hante me liber në dorë, kishte një energji të pashtëshme dhe përveç shkencës kishte një pasion të madh për pikturën. Janë me qindra piktura, e ndërpunimet e ti gjenden edhe piktura të piktorit Ilin Delia, veprat e të cilit ekspozohen në Pinakoteken e Artit Modern në Vatikan, në Muzeumin e Artit të Bashkohor në Rom, në Gjermani, New York e vendet e tjera. Këtu në ullëmi tek Roma, ku po bajmë seleksionimin e pikturave të Patërvinkut e disa tjerëve. Cilat janë vlerat e këtyre pikturave këtu? Njërë është se ishin akurelet e Pater Vincenz Malaj, i përmëzuëm prej Ljarës, vendines Tina, Kroacis, Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, e shumë motive tjera. Por Vincenz Malaj kishte një mik shumë fort të njohën kulturës të asaj kohë, që ishte Lindelia. Lindelia i ka adhuruar disa piktura Vincenz Malaj, jo vetëm e ka adhuruar, por ai vetë edhe ka pikturuar Vincenz Malaj. Këtu do shohim një pikturë kur ai në Rom pikturon atë Vincenzin. Kjo është nën e Zoja Këshillit të Mirë, po është një pikturë lindërisë për Vincenz Malaj, pra që e kushton Atina. Këta janë piktura që kanë mja vlerë për kulturën shqiptare. Deri në frymën e fundit të jetës së tij, mendoi për dijen, librin, kulturën. Në kulmin e veprimtarisë së tij shkencore, në vitin 2000, ai ndroi jetë, duke lënë vepra të papërfunduara. Poezia e tij e fundit ishte lutje, të shkruar një muaj para se të ndronte jetë. Ai ndjente këtë dhe i drejtohet Zotit se ka ende punë të papërfunduara. Jam gati, o Zot, kur të më thirrësh, por jeta ime s'është e përplot, fuqit ende s'janë shterë. Arat e mija, të gjitha nuk janë të koruna, as rrushi i vjelun. Këngët e mija, të gjitha s'janë të kënduame, as arat e levruame. Ban të plotsoj detyrën teme, e ta kthej talentin e shumëzuam. Rrugë tua, o Zot, janë të pashqyrtueshme, ato të mijat të pa rahuna, unë kom betë sakat. Ma kthe, o Zot, gëzimin e jetës, edhe epi kuptim të kenunit tem, hapave të mi. Kontributi atë Vincenz Malaj në fushën e bibliotekaris është i shumë anshëm. Malaj krijoi vlera me të cilat duhen të krenohet shkenca shqiptare e bibliotekaris, në mënyrë që ajo të futet në përdorim më të gjerë për brezat e sotëm. Misioni Franceskan në Tuzë filluar me aksionin në vanin në punë të saj. Për momentin është duke u bërë regjistrimi i veprave dhe sistemimi i tyre dhe duke u njohur nevoja për ndërtimin e bibliotekës së re, është projektuar projekti që të fillohet me punime. Nuk munguan ata të cilët e njohën këtë nevojë dhe nuk do të mungojnë ata të cilët do të kontribuojnë që kjo të vihet në shërbim sa më parë. Gjithmonë dëshira ime, kjo thotë superiorëve të mi, është biblioteka Rrethmesi në Tuzë. Rrethmesi në Tuzë, për arsye gjithë kjo kulturë, është zhvilluar këtu. Si gjithmonë franciskanët kanë pasë që në kuvendet e tyre, rreth kuvendeve të tyre, përveç se të kenë veprimtarinë shpirtënore, pra misionin shpirtënor, kanë atë misionin që është intelektual. Pra, për me gjitha, është vendosë që gjithë kjo pasuri kulturore e të mesin këtu në malësi. Për të ardhmen, do të thotë qka, të nërtojmë një objekt, bibliotekë, muzej, apo mund të thrasim të rashkimnia franceskane në malësi, e cila gjithë këtë pasuri, le të vendoset, le të jenë një farë, një pasuri që i përket gjithkuj. Jo vetëm të jenë mbyllur mrena, por i pasurit që të vend në shërbimin e njerëzve, qoftë venari, po dhe qoftë turistave që të vinë, kalojnë për valësi, e gjenë për veshqita dhe gjenë edhe një bibliotekë e një muzej. Po ashtu për brezëri, nëse ditarëve donë të studiojnë lamite albanologjisë, sigurisht të Vincenz Malaj të gjenë një pasuri shumë të madhe. Ne kemi vendosë që të nërtojmë këtë objekt, këtë muzej bibliotekë, kemi ba edhe një projekt
i cili tashmë është drejt fundit, do të jetë afër kishit. Projektin e ka bërë pra arkitekti Leki Vezaj. Kush kuptoi se është e nevojshme Nima për këtë ishte shteti Hungarisë. Vizita e tyre këtu në fëmullin tonë, kur prezentuam bibliotekën që ishte pak një gjendje jo të mirë, shumë ngushtë, dhanë ata ndihmën e parë. Erdhe madje në Tuzë, vetë sekretari i shtetit Hungarisë për fena, i cili dorëzoi në bankën tonë 166.000 euro. Po ashtu, Nima e dytë që kemi pasë për në të mirë bibliotekës, është edhe i Komunës Tuzit, cilët në llogarinë tonë ata hedhen 60.000 euro. Pra kjo është një me parë që ne kemi, po është të kemi pasë dhe njën edhe private. Me gjithë ata që ka unë bisedoj, kjo ftu, kjo më diaspor, më kanë premtua mbështetje. Mbështetjen për ndërtimin e bibliotekës Azhvincenc Malaj. Kam pasë premtime për i Jehonës Mansis, kam pasë premtime për i njerëzve, miqve tonë, dashamirë, të artit kulturës, dashamirë, apo njerë që dhe duhen malësine, pse jetojnë jashtë. E kështu, do të mbonohem, dalë ka dalë, menim Zotit, menim njerëzve vullet mirë, menim e gjitha tyre cilët e duhen kulturën, të shkojmë dhe të përfunimit. Jemi pak edhe në tratativa, që pjesën aty afër kishet, ta blejmë, edhe pse pak e fështirë për ne, por do të kërkojmë ta blejmë edhe bibliotekën muzeu, ta spostojmë pak ma lartë, ku do të ketë ma shumë hapsirë për këtë objekt, cila është i rasish shumë veçantë. Sigurisht se kjo është i pasuri franceskare, por nuk është se unë jam shumë i vetëdijshëm se nuk është e lehtë asë nërdimi i saj, asë vendosja e gjanave sa e mas i lypin ato njerës të specializuam si arkeolog apo njerës tjerë. Nuk është e lejt asë mirëmbajtjet në talbën saj, po nuk jenë institucionet e nënyshme cilët mund të majnë. Por, me gjitha këto, kemi marrë këtë sfidë si mision tu, që të vazhdojmë. Vazhdojmë përsu se kultura është i vetëmi mjetë si të ndryshon për të mirë mentalitetin një popull. Tuzi shpeshera është i njoftur edhe për gjana ka ma ndryshme, si shte koha kontrabandës e tjerave me rallë, por e njëve Tuzi dhe si një vend, po është vidhë një kulturë. Një kulturë e cila nuk ja kemi lakmi madje asë bibliotekave tjera ku më tjene për të rejtë shqiptar.